Njerëzit janë gati të zbulojnë një prej sekreteve më të mëdha që fshi Amerika. Më shumë se 5 milionë njerëzish janë gati të zbulojnë se çfarë fshihet në zonën 51. Zona 51 është ndryshe një prej vendeve më sekrete në botë ku nuk lejohet të hyjë askush. Është një laborator i madh i forcave ushtarake amerikane i vendosur në shkretirën e Nevadës, ku prej kohësh thuhet se kryen eksperimente me trupa dhe objekte jashtëtokësore. Pavarësisht gjithçka jo që është thënë deri më tani, njerëzit nuk janë të bindur rreth të vërtetës që mbart ajo zonë. Sipas tyre, UFO-t prej vitesh vërdallisen mbi kokat e njerëzve dhe qeveria amerikane s'bën asgjë tjetër përveç se të qëndrojë heshtur. Më shumë se 400.000 njerëz kanë rënë dakord për të bërë pritë zonës 51 me qëllim për të zbuluar çfarë fshihet atje. Gatishmërinë e tyre njerëzit e kanë konfirmuar në Facebook, tek profili i krijuar posaçërisht për këtë ngjarje që pritet të ndodhë në shtator të 2019. Sigurisht që në këtë zonë hyrja për publiku është ndaluar, por bëhet fjalë për bazën ushtarake amerikane. Zona 51 përdoret nga qeveria amerikane për zhvillimin dhe testimin e armëve dhe mjeteve ajrore, por asgjë nuk është parë, kështu që asgjë nuk është e sigurt. Ndonëse njerëzit s'mund të thonë me plot gojën se aty gjenden UFO, e gjithë kjo është një proces i rrezikshëm që kërkon kujdes dhe vëmendje të madhe.